Me mua sot studio është Genze Qiraj, mirë se ke ardh. Faleminderit. Knaçime të pasë në studio. Faleminderit ju. Flok shumë bukur po ti. Unë nuk më rregullu, nuk e di ç'është kuptova. Ç'është kaloi dita sot? Mirë shumë. Gjithmonë kështu, shëndetshëm. Me mëngjes e fillon shëndetshëm edhe mbaron atë mirë. Zakonisht na trenerat mundohen kur dalim në rrjetet sociale ato shëndetshëm. Unë nuk runa në ushqim, unë i ha krejt. Domethënë, s'është diçka që i runa. Mundon na shëndetshëm, po për shembull ekspresi ku pisët 1.6. Oh. Pra si s'kom flajt shumë, më ka dash me majt. Po nuk jem ana që jem shumë mirë, na veç që thojmë ato. Veç, thua të duket, a? Sa është vështirë me mbajt këtë fizik, për shembull me shumë muskuj, me... Për ndoshtë edhe puna jam, ma bënë që unë çdo ditë jam fitness, edhe nëse nuk kam kohë shumë me ushtru për veti, të tregu klientave dhe të bë ato, faktikisht është edhe një lloj treningu edhe për mua. Nëse unë shkojnë prej mëngjesit deri mbrëmje, dikon 10-12 orë rrin fitness, pa tjetër dush me mbajt. Po edhe për me bo punën që jem të e bo, njëve pa tjetër ma duhet më do mirë. Po, a duhen shumë vite për me arrit një rezultat që e don një fizik që po don me bo? Po. Shumë vite. Sa vite tu ka do ashtu? Po mu mu kanë bon një 27-8. Oh. Po, asë një mplak. Jo mplak. Unë e shumë tri që fillojnë dhe dojnë me mbajt ose kanë mbromin e maturës, se se disa ferme dhe dojnë mu martu dhe dojnë me bo një trup mirë, ju kështë atë mësien, ati me lodhë vetë në heqë mërë me diska jetën ma bonë, për pak ko nuk botë, ose për mu duk një trup që jetë ushtruve, duhem pa tjetër 6 mujë. Mas pa që, ja? Para 6 mujëve, qka të që më rritë, nuk mundet më konë shumë e shnetëshme, po pa tjetër duhet me ushtru për mundi ma mirë, për me reflektu ma mirë dhe me njotë. Edhe njerës ma të mirë, nëse je ju shtrum, e kini qasë që pak ma të letë. A je ajtë trajneri i rapt? Po. Shumë i rapt, ha? Mundona me konë. A lë shumë pena i hera, jo. Se na e kena shto u lodha dhe lenë, ose do që i shë zakoni shkojnë të pasqyra dhe bujnë fotografi. Pa qëre, kanë herë është e mi, unë mundona mi u bo shumë shpesh, mi u bo video, për arsye se i thëmë s'ka dalë kjo video mire dhe do të mi nxerë një 5 video, dhere sa unë e mëri me bot treningu. E logik shme. Po, shumë varët i neve trenera, sa mujmë nam javë, spjegu fitnessin ose më ndihmu dhe ata me pak ndryshimin trup. Kur e shoj ndryshimin trup, nuk e lën kurkush. U mendoj nëse dikush thotë që ju mkon një javë, dy javë dhe e kum lën fitnessin, krejt problemi është na trenerët. Nuk ka problemi te klientat. Sa i vetë që ka shpreh dëshirën më shkum fitness, e ka regjistru, e ka pagu, ja ka fillu. Edhe në na nuk, nëse nuk dim me prit mirë, ose me jap treningun e duan, dhe më thonë se ndryshon karakterin, ndryshon genetika, dhe më thonë, asnjë nuk e ka të njëjtë. Disa janë më të fuqishëm, disa janë më agresiv, varet pak për egos. Klienta, për na duhet më konë, për shumë me konë i trajneri mirë, duhet mi pas sa persona i kinë në salë, që është karaktere. Ja, është, ka një herë është e fështirë. Me ju përshto, do po, me thonë se cilit. Pa tjetër. Pa tjetër, se disa dojnë mi apë, me kompliment, po duke është mirë. Disa dhe thojnë, për shumë, duhesh mi thonë që s'ke bo kur gjo. Disa qika që jenë shumë të rejazbojnë, kur gjonë shumë shpesh, që thëmë, po 5 kam 20 i bërë dhe nona jam, go, do it. Edhe kjo është që ajo që, nështë, mundona më kona i, që kësha pas qef një fitness, qësh me mprit mu, në mundona me këty një klient. Ashtë e fështirë tash kjo sezona, dimri që po vjen me indal klientat, se shumica vinë veç pak muj para verës, para se me shkundeti me bo trupin, e dimrit e lëshojnë krejt. Unë mendoj që kjo ka qenë ndoshta para 5 vitev, kove të fundit na jemi vedisum shumë, mu më ka ndodhë me shkodhe në fitnessa në venet tjera ose balkonit, unë mendoj që jem shumë a mirë se gjdo ven i balkonit, sa i takon fitnessit. Na kem ma shumë përvoj, kem ma shumë kulturë në sport, e si të mos në sport dhe kur jem individual, vetëm me një persone, këto, na jem shumë të mirë. Unë mendoj që tash, që shka qenë për para, për shumë du më shku në Mars, ose në Qershor, ose korek, në deti, për shkoj 2 mujë për para, në po fitness, mo nuk existante na. Si të mos gjinia femnore, jem shumë ma të përgatit të sëna. Edhe po ka, ndoshta më shumë kështu. Nuk dalën më sezona, nuk është më e sezona. Unë tash më bënë edhe që gati tuja me fitness 15 vjetë që kom fitness temin, po 5 vitit e fundit nuk ka nëjë sezon, për përshamë për para e kemi pas shkurt, mars, prill, full. No, tash, ose si dëmës para 5 vjetën vjetor, nuk i ki pas 10 veta. Kove të fundit e kemë full. Tash është full. Kanë fillu me morë ato. Ndoshta dhe jeta, bo ma e shtrajt jashtë, ma ato, fitnessi prapë është ma i lirë, edhe e hupin kohën të na.
a duhet me ndryshu rutina e ushtrimeve në bazë sezonës? Po, jo, në bazë sezon, në bazë sa muj ushtran. Okay. Për shembull, gabimet më të mëdha që po bëhen të nash, kur e bojnë një trening shablan, edhe e lanë në shank, dhe ti se cili më ushtru, dhe më tonë, nuk u zonë me ushtru se cili njëjtë. Nuk a kjo dhe dylin në ndryshimin mes dimrit, verës, jo, kjo gabim më i madh. Dhe më tonë, që zdo kohë do të më ushtru të njëjtën këtë sërë. Do me thonë... është më e letë në këtë kohë, tash dimrit me fitu kilogram. Është më e letë, po, se sa verës, po. Nëse ti s'ki ushtru verës, dimrit s'me e bëjë shtrupin. Tregove që dalën rutina mandej në bas, po, sa mu i bën? Po, pa, këti bëjsh mas 3 muje, do të më shku treningu të disa mu me ngarkesa pak më të mloja, po. Ose stërvitja më konë minutajë sekundat më të vogla gjatë pauzës, me bo ushtrime ma profesionale, më shku të naheret ato, po, bazike, pa tjetër do të më ndryshu. Shumicën e trajnerave tash që kemi dëgju edhe në intervista tjera, edhe kur bisedojmë shto që e ta ka ndikën, disa thonë, 3 në javë të shmirë me ushtru, disa 4, disa 5, po cilë është ajo të amën e sakta që po, i pështodit? Po, dësh, mendimi jam është, nëse shkohet 3 në javë të shumë e letë për trajner, për asyus të ti merë paret, edhe i ka 4 dit tjera pushim, po nëse si bënë 4 dit, s'pa tjetër, për dhe 5 ta mu bo veç kardio, e vlenë, me 3 dit trening është shumë pak, o shumë, shumë, shumë pak, a nuk e di cili trajner e ka thonë se pas në po, ato po e ka gabim. Se pas na po. Cili do që është e ka gabim. Para që se 3 herë një të shumë pak nëse smerët edhe me një aktivitet tjetër. Për shembull të futbollerat me bo 3 herë një fitness është okay. Okay. Basketbolistat njëjt. Ata që shkojnë nat, balet, karate, taekwondo, që merret me një sport me tjetër, po mundet me bo 3 herë një fitnessin sa me majt balancin e muskujve dhe ato se që donë me bo një... A të njerë që merën vetëm me fitness 3 herë një jo. A e di që e thojnë hanë marrët e mërkurë, po kjo është mi aletsu na vetit, trenerët edhe mu pagu për diçka që si jem të punu. Me cilat grup moshat ka roa ma shumë me punu? Krejt. Krejt njëta, prej, prej si moshës 15 veqar, dhe një 76, e kjo moshu. E ceke që ka ndryshu pak kjo pjesa e me i kushturën si të fitnessit? Jemi vedisu. Po mendon që, do me thonë, ka ndryshu kjo situatë, jemi shumë a vedishëm edhe shumë a të përkushtum këtë aspekt. Po, dhe shumë, edhe puna jonë si trener është ma e fështirë nëse dojmë e bo punën ashtë të që shduhet. Për arsye se, kur kom fillu unë, na nuk kem pas asë rrjetet sociale, s'ke pas ku asë ku me ledzu, asë ku mu shkollu për e qatë sandë. Për shamull, për para kam thonë, dush mi bo 16, 14, 12, 8, ashtë është e kondërta, në rrjetet, do me thonë, mund është me bre dhe programu, mund është me padi, kush që ka ushtranë, faktikisht për neve trenerat tash është më e vështirë me ushtru. Po çka e bën një trajner tamam të mirë? Unë mendoj që treneri më i mirë në botë është ai që përmison. Nëse tek veti apo tek të tjerët? Të tjerët. Për arsye se secili vjen me ndryshu diçka në trup, nëse don më dobësu, don më shtu një kilogram, nëse na dim me përmisu aty ku është gabimi, na janë trenerat më të mirë në botë. Nëse do më koni trener i suksesshëm, do të më përmisuaj. Kur përmisosh, e ndron. Edhe ato që tha edhe më herët, për arsye se është në, if you want to change your body, change your training. Nëse do të ndru trupin, do të ndru treningun. Edhe nëse nuk ndro treningu çdo 3 muaj, domethënë trupi mësohet me çat kapacitet edhe është okay. Ky pa shumicë në raste për shembull me ngjesh është shumë probleme ongër për arsye se ki po një të ndesh çdo ditë me ngjesh, nëse ato ushqimi një ti dikur ti më kon më i përshtatshëm apo. Atë ka ndodhë me prej klientave, do me thonë, që kanë ardhë, me kohën të fokusum, me thonë që regjan, unë e po du, që shto me bo trupin, po me arru ata që jënë edhe gjanë atjera të rëndësishme, është disiplina, është ushqimi, jënë. Po ka, njerë që dojmë me fokusu, për shamull, zakonisht gjinia femnore kanë mrapa, po unë e kom thonë shumë herë një thonë që na ju ushtrojmë ato që ju duhet, jo ato që do një. Edhe, po të smunësh direkt mi thonë, jo, në së tabaj ato. Po, do më thonë, gradualisht të shku, edhe nëse të hanën, na e kemi ushtu pjesën e kombëve shumë, ajo të martën, s'mu e ushtran atë ushtrim. Do më thonë, ajo vetë vetë e lytë treningon tjetër. Po, shumë varet prej neve. Me cilën gjini është ma letë me punu? Unë, edhe ashtë njifë nga që ushtrojnë ma shumë e gjinin femnore, mendoj që me gjinia femnore dhe në vetën ma shumë. Të karo edhe me persona publik shumë. Po. Cilë ti kishe vequ që ke pas punën ma të letë me punu me ta? Po ka bo shumë të thonë. Mas letë është me punu me Granit Gjakën. Okay. Është letë me punu me Amir Ramanin. Është letë me punu me
Dafina Zëshirin, o kone letë kemë ushtru shumë, mati po kemë ushtru bashkë, është Tajna, Agnesa Vuthaj, ka qenë Nora Estrefi, Ana Kabashi, këtë e të leta, pra qatë arsye, Palinda Zeka, për shta ka dhe kanë mëri letë. Adhe njën matë leta me punu, për arsye se e din që ka pëdojnë. Adhe janë shumë okej edhe shumë komunikative gjatë treningut, kërë e banë fitnessën. Po prej atyre a ke pas që ke thonë ja se ushtrojmë o këta, s'po mojmë u marrë me të. Ndërsa nuk o mirë me ushtru me full me emën, po nëse kanë ardhë disa që që në konë gjendje me ushtru ose me majta treningun të, unë nuk kena ushtru ma shumë se një mujtë. Ose në mes mujtë më ka ndodhë, mi thonë, unë e ta këthej pagjesën, po në adi nuk vazhdoj ma. Për arsy se nëse një klient nuk është i gacim dhe nuk është shumë i... Nuk ka artë për qatë punë, pikrisht. Nuk ka artë për qatë, me bo, faktikisht aje deri dikun ma në ndrështën edhe punën tamë. Kjo ka ndohë. Ok, do me thonë pas ka ndohë. Po, po, se aja dërë me mëri një trupë që do me thonë gjithë shka shëndeti një njerit ose një personit, po nëse ajo nuk e bënë qatë, dhe unë atërën ma ullë poshtë punën tamë, unë nuk e bëjë. Dhe se unë bas njerë. Sa ka qenë për ty e fështirë kjo puna me femra, tu e ditë që pak në Kosovë jënë, ka njerë gjithmonë që janë i si i thojnë diqka, dhe ta shtë ti duesh me mbajt atë raportin tënë të punës? Jo, shumë e letë, për arsye se unë jëmë familjar, i kom tre fëmi, faktikisht kërë e kom qelë fitnessin, i kom pas vetëm dë, po unë s'kom shumë, ta në herët, i mënu me ty ata bunë për shumë që mi qitë storet. Kërën kërë o dalë Facebook-un, që atëherë kom fillu me fitness, dhe unë gjdo story, gjdo sa ne kom qitë. Dëri sa folin tjerë të bëtë, do më thonë një tjetë të bëtë diqka mirë. Nuk e kom pas problem në familja atë sen, shu që i kom grave, që kom e cë parë. Didi kur dëri sa e në bindë dhe vetë se sështë ajo kërgjo. Edhe ka qenë normalin. S'kom pas... Ta shë e bojnë krejtë, ja të ndikush me thio akullë. Ta shë me ndoj që jenë dikon 15, po në kur asë njerë se kom pas asë një SMS prej dikujt familjes, ose prej burit, a frajerit, ose dikujna, pse ka ndodhë që kemë fitness, shtu po betonë, kur asë njerë se kom pas. Po, a ke pas rast në iherë që ka ardhë dikush specifikisht vesh me të provoku e jo me ushtru? Ka. Se ka kësi raste, besaj? Ka. Në pak më herë dhe folja me një kolegët ju e puna me shtirë në botë është me shqitë budalë. Kështë që ka herë duhet një ikdo sërë. Në bashkë, duhet. Dëse një njëtë. E puna është gjithë shka. Ka ndodhë, po jo shumë. Pra që se unë keni fletë pak ma shumë të madhe në salë. Në është ta do këtë edhe pak a i ma i rrët ti që s'munë është shumë letë me pas qasje. Po, edhe se për shumë zakonisht telefonat ja marë, telefonat i mi kam gjepon. Sa mirë, mas mirë, po të bëjka në këtë gjatë të telefonat. Shumë, pasë në ka ndohë shumë shpesh me në alë verdojës në krejtë. Mas mirë ti që kjo. Si të mas në kohën kërë o konë me letë, forgjia se këto, që në konë shumë shtrajt, asë si ka përdojrë kërkush, atër e konë shumë letë me nalin të me. Tash të ka vështirë su puna, tash telefona. Tash me eftirë se ka oferta. E di që i ki raportet e mira shumë e fmite si do mës, me vajzen që e bisedum. Sa shok që e ki vajzen edhe sa shok s'ka vajzë aty? Unë i mënu me kryu një prej kur ka lindë, faktikisht, i mënu me botë diçka o konë në sen që kom dashtë mas shumë të botë. Mënoj që jem shumë i lirë, e kom gjithë shka open, sa që aja mi din krejt pas fortat e rjetëve sociale që i kom unë, edhe unë e të saj, po unë e po prënd, e kom thonë edhe një natë kur njetë se e kom këshyrë, po mundonë më konë shumë shok, edhe më konë i lirë, ose jem mundu krejt jetën më konë aj baba që kom pas qefën e me pas. Nda i këmijet të mjetë, si do mas me qikën. Vajza sa shtu e dhanën pas fitnessit dhe sportet? Kovët fund po vjen shumë. Si do mas në një kohë, diku një 8 mujës kom qenë në Prishtin, Rika ka ushtru gjitha ditë fitness. E ka ndru babin. O, sa mi. E po është vajzën, ma tregove ma ere te për e bukër. Ashtë që ka jame. Shumë, shumë e bukër. Nuk është e gruse, jame. Nuk është e gruse. Unë e kom bo. Unë e kom bo qikën. Vesë që ka e babin. Aja, kërkon që ma e bukër, po ka thonë që është. Që ka bo babin. E në shpe kështu që a i ki punë, a ju ndimë në shpe me këto punë të shpise? Jo, shumë. Dere së tash, më kara me shku me djallë, me Oltin, në Graci. Dhe më thonë, dy javë të para i kemi pas shumë probleme bo ushqimin. Kështu që gruja ka najtë një 3 orë me mund kamerë, qësh me përgatit ushqimin, së s'këm ditë. S'këm bokur. Por nuk është problemi jam, e kjo problemi gru, së s'më kalon me bokur.
Për arsye se ti s'po din, ti më bën kuzhinën kështu, ti më bën kështu, dhe e kum lënë krejt. Edhe ti dikon kon vënë, ke? Po kove të fundit. O kon mirë. Po o kon mirë. Kove të fundit jam mësuar me voshin, po. E çka ke mësuar me vosh, kështu që po bën më mirë, që po je krenar. Okej. Po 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 bën më shumë. Kom mësuar me vosh për shembull tërshonën mëngjes. Kom mësuar me vosh mish të fulës me makarona. Alt mare çka kena hongër tjetër. Vet, mi bo. Ani bo, vile më njësin me kry. Po, ku mësu, me më qush lahën tesha, qush qin tesha dhe bardha, zeza, i ku mësu ta. O, pas ke mësu ka gjatë dhe gjana. Po, ku mësu, po, ku Po, qka sta doj ke heq, kështë që së më shre? Asnja, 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 Komsu, komsu, që ata do asnjo. Asnjo, po s'kisha qare, pa e po, për arsysë, o deshte, s'kish kush më najbo. Po dhe e jeta, kështë që i drejtuar mi grus, lejo herën tjetër të ujë. Jo, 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 please. Do mi kom thonë t'i shkatë, ka që një mëjtë, 30 të është të punë bromin, edhe ta që e pe pojnë dojë i këqfarë ti. Jo, vështë jo. Vështë në jo. Gen, kështë jetën e natës sa e frekuentën, si zakonisht ta që miren me gjana, kështë fitness e shëndechëm, nuk është fërt alkoholi preferushëm? Jo, për alkohol jo, që në tash olti ka 19 vjetë, rika të të mëjtë, mëj më thamë prej që e mbof mija, do shta 3-14 vjetë, geni s'ka dalë në bromi kur. Ke ka një gjithmon me familje? Mëj më dalë në ajdark, me të punës edhe punën tjetër që e bojmë, po që se në mëj dalë, për asy sa është dark biznisi, asë diçka akshu për që e fas njerë. Ka dikon 3-14 vjetë që e geni s'delë. Kjo shkaku që ke do është me qëndru me familjen, apo thjesht të ka po bajatë? Po edhe më ka po bëja cërë një kohë shumë gjatë, ose para se me konë prendës e mardu, ku ma jetu veç vetë, ku më dalë gjithë donate, ku më ditë edhe ka ma erat në kushë ndrim, po mas nej ku e më bëth mija, e ku më pa një jetë për arsye se sidomos që ta është, nuk është, mus më do këtë drejtë me shku me një diskotekë dhe më najtë me gjeneratë një jetë mi. Menoj që është një prendë, jeni prendë edhe dush me konë një shambull i mirë, që aftë një jetë me bëmë as një kohë tjetë. Po fmit, apo i lejon këtë jesën e natës, si të kanë dëshirë? Rika ndoshtë a del pak ma shumë, ulti kove të fundit, kër i ka 2-3 ninjë në ditë, ka probleme dalë. Ta që ka arënë pushim e pashë një 2-3 net, o këthuj në ora 12 i gjysë, se i ka vishë edhe 3 ditë pushim, mas një nga kam ja fillu ato, një a dalë, po se ka probleme. Do me thonë ti nuk i ke kufizu, ashtë për shumë thonë, qëtë orë, këm dëshirë me konë shpe? Jo, për kundra zë, jë mundu ndoshta dhe në vene ku ka qenë pak ma problem me rezervuese me ato, një pironë edhe një kry rezervimit. Ej, unë e jam. Yes, gjithë. Jo, i kom thonë, e kom shfizu në dështë ato shëshnin ose njerës që një thëmë, që të nga respektojnë edhe nga kanë dimu shumë. Po, a ka pas prej shëshnis që të ka thonë qau bo bregjen, që si ka vjen mu? Po, në dështë e që atë fillim e kanë thonë për shumë për tu të shpigru, se dhe ato dhe po, tu të nga... It's po, okay. Qashtu është. Mirë, është në përrit të shpia. Se di, nuk është nëjë problem, nuk e kema atë problem, dhere sa e bëj këtë ditën këtë punë. Spesaj që këshme qenë problem familja dhe nëse kësha dalë, por nuk, sërëzisht, edhe qatë shumë polonë, po di, së është knatë si ma u me dalë dikon me najtë natën, e vëtë mërë gjumin në karikë. Po bash, ashtu si në gjëmë të engu, kështu ma mirë leje krejt, pushoj. Edhe normal që kjo puna me klienta të hargjën shumë energji. Po, është edhe njërë punën që e bojmë na, për shamu, kemë shumë familjarë, falimderi për këtë dosta ose krejt, për shamu, që ta besojnë, marë nana, gruja, motra, femna, marë të ti me bo fitness, do shta me punë, këna mbrija to, po edhe nëse gjeni ose si shambull me pash dhe natë diskotekë, së është të drejtë. Gjen, po kush me ndonë që prej femrave në Kosovë e mbanë fizikën kështo? Në ka shumë shtash. Hajde, ta unë e menova një, po tash ti pas keme thunë shumë. Jo, ka shumë që e ushtrojnë, për shamull, ta thash me arët, ndështë Agnesa Butaj e cila, kur s'ka ardhë me uformësu diqka, ose mu rritë si këto tjerat, e ta në herët ka dash me majtë një trup të shëndetëshëm. Kove të fundit që ku mu shtru Për vonë, është Nora Istrefi, nuk e di që ka baje që i të njëtën, e ka majtë aman i fizikë që e ka drejtë. Që tjetra tajna më ka ndodhë, për shumë që e di që i ka majtë tri koncerte dhe më ka thonë, nënë e gjusë përvi në mëngjes. Do më thonë, këtë natën ka majtë, prej rrugës ka thonë, genë përvi me ushtru, kjo është punë e saj halal, bravo. Ka shumë që e kanë majtë. Janë të e mbojtë. Po ka dhe shumë emra që nuk janë të njofshme për publikun që janë do shta 5 erma mirë se këto që kanë pak emë se kanë followerë sa ma shumë.
Po, gen, është vështirë me fillu një rutinë, kështu të shëndetshme edhe me ushtrime, apo është më vështirë me mbajtë atë? Po, mendimi jam është që sa të sekundë që fillon të vish mundesh me mbajtë. Në fitnesi, nëse bot fitnesi të taman pastër, pa morë suplimente që nuk janë, tjera, nuk janë të lejume, o më është shumë e lehtë me mbajtë, për arsye se nëse ke ushtruar një vjet pa ndërprerje asnjëherë, ti nëse ke ndërprerje dhe tre muaj trupi nuk lëshon lehtë. Po, kohëve të fundit në fitness të na është ushit, gjithçka të bëhet, gjithçka të arritin në formë trupit shumë shpejt, pa atë lënë edhe shumë shpejt. Për shembull, unë kam pas rast një klientë që ka ushtruar 2 vjet pa ndërprerje, tash është dikon që 1 vjet pa anal, domethënë ndoshta pak ndaj muskul ka flajt, po prapë është ajo. Domethënë këtë varet çu she krijon. Po, edhe ata që ushtrojnë kështu një kohë gjatë, mandej lehtë është në rikthy. Shumë, po edhe nuk lëshon shumë se fitnessit nëse ke bë tamam vetëm me vitamina ose me ato, nuk e ke problem ti me mbajtje atru. Domethënë edhe në shpinë se i bën squatin me ngjesh e bën hapin vend, e bën ai plank, prapë mundesh me mbajt. Jo me kon shumë top form, po mundesh me mbajt ato. Me mbajt ato linja të vjet. Yes. Po dietë kështu ajo preferon. Jo, nëse du dietën. Jo. Ose e ceke që ti hanë zë gjasë e ki problem shtë në urujt. Po, jo, po është dieta ma e mirë, vendoj për gjithë të ato është, mësë me hongër vonë, në bromje, unë kisha me thonë prej orës 19, dhe nesër me nora 9, nëse nuk hanë ku gjoshtë, dieta ma e mirë dhe cilën e përdore në njërës ma të njoftën këti sportit në botë. A këto tjera që piqesim nga dietat shablane, sidomos nga trenerat e fitnessit, unë menoj që është gabimi më i madh. Pra arsye se nuk mundesh me hap një dietë dikujna prej Google Translate. Pra asnjë nuk e ka genetikën e njëjtë, asnjë nuk ushqehet njëjtë, asnjëri nuk flan njëjtë, kurse ka punën e njëjtë, është stresi. Ju kisha lut krejt njerëz që na ngojnë ose edhe kolegët e mi, mos i hapni kësi dietave se është keq për ma vonë për njerëz, po edhe klientat le të shkojnë te nutricisti, ai ka atë punë, ai nuk mund të më konë tanat. Për shembull, një trener nuk mund të më konë nutricist, edhe trener kondicional, edhe trener fitnessi, edhe trener bodybuildingut, edhe psikolog i mirë, dalon kjo. Se cili ka është si profesion në vete. Po, se cili paguhet për vetin. Na muj, me ditë pak ma shumë ushtrime, po mos japin dieta si janë... Adin do të thonë, po japin dieta për mensh, ose e kam su një dieta dhe njerit shkon të ja hek 10 gram ma shumë, 10 gram ma pak, ajo është gabimi ma i madhë. E si të mos gjinia femorës dhe zonë maj dieta eqë. Po, kështu tash prej fëtyra... Hani shnetëshem, shpesh, nga pak, that's it. Ska të praktika i sakonisht. Po, është sani ma i mirë që ti mush muni i mirë këtë ditën. Nëse te kështë majtë një dietë, zbesoj që kështë mujtë me pas kaqë pozitiv në këtë emision dhe më konë me krejt njerëzit, okej, okay, së mundësh. Jo, me të vërtit, shpenzën energji edhe ka njëherë, nej, se mu jam aji personin që sri që ma bojnë qyshti, hanë gjithë shka dhe kur strash, po valet po, ashtë trupi dhe po, se ti me, dalan, po, normalisht. Po, të hargjën nëse na punojmë kreditin, nëse ushtrojmë mirë, na i hargjojmë kalorit e tepërta, ose për me bojnë emision si tonë nuk është qaqe letë. Edhe ti hargjën që të sen, njerë që rinë të ndite në shpi, ata normal që do të më marrë dietë sa ta zbojnë për gjatë. Mirë, po janë edhe disa që po thonë, për shembull, kur japo nisën e fitness me ushtru, po çysh morë ti fitness, ti do të tjeç ajë të lyp fitness. Ti çysh të shumë të ngatrojnë. Po ndonjë më mirë do me hek stresin. Po dhe kjo është problemi që ose zakonisht trenerët thonë çka po të vijnë ti diçka se s'ka çka merr për ti. Nuk është gjithçka biznes. Pikrisht po është shumë edhe ai lirimi, stresi krejt që po del prej ushtrimeve, po një shumë alet. Dikun prej 2014-ës firmat të mëdha në botë, për shembull LG, Sony, Panasonic, këta me software apo ato, e kanë krijuar në mes ndërtesës një fitness që mbrana orarit, për shembull, nëse punon prej orës 8 deri në ora 5 mazdite, dikun në ora 11 deri në 12 i kanë shti i ikon detyruar me bë fitness. Pra sy se mas fitnessit dhe 4 orë është jenë shumë të thjelt me majt. Në më thonë e kini... Energjia. Sa ma mirë mirë shbeti e ki atë dhe atë vetëbesimin që mundesh me komuniku me dikon. Edhe pikrisht mas ushtrime vashtu, ta merë mendja që edhe njëherë me fillu që atë ushtrim të ki me bo pa pikë probleme. Po, kjo është edhe na trenera që ka është puna jo në është që më smilon shumë. Edhe se ka njëherë është ma mirë heq nga rkes, heq më së me bo fitness, se sa nëse nga rkon shumë. Unë kom pa që dojnë me naj 2 orë, 3 orë në fitness o shumë. Mendoj që një fitness i mirë është dikon dhe në 45 minuta, je fajnë. Nëse e bën 4 herë, 5 herë një javë. Po jo me shku 3 herë një javë, të mi bo ka 2 orë, edhe mi pas 4 ditë tjera pushim. Nuk është normale.
Gjem, faleminderit shumë, se ke shumë një bisedë mirë. Unë më numë e kam gjeni. Ke shumë e mirë intervista edhe shumë bisedë e këndshme, nuk e asi serioze, e qa dhëtë me hongër, e qa dhëtë... Jo, jo. Jo se na jem të folë për klientë, prej aty në napagum, na dhëtë më konë, okej. Faleminderit shumë, mirë, po nuk po të lëshojmë njerë prej studio se duhet me lujt një loj bashk. Okej, unë e qëtë nuk jam shumë i mirë. Loja është 3 fjallë, 5 sekonda, dhe me thonë kime i thonë 3 përgjigje mrena 5 sekonda, me buton, që të shojmë sa i shpejti. Po hecëm, anë na në fitness gym këti kemë dur të ronda. Vesh mos në ajthe buton. Jo, jo, që ato e kom zëzgë. Okej, kom e hupë sigurt. Po kalujmë të pjesa e lojës. Ok, jemi të loja 3 fjallë 5 sekonda. 5 sekonda i ki në dispozicion me i dhënë 3 përgjigje. Tash po fillojnë me pytje dhe të shojmë sa i shpejt është gena në përgjigje. Cilat janë 3 vipat që nuk i kishe trajnu asë njerë? Linda Marinën, Vali Korleonën dhe Zona Alion. Avdion. Butone, Vali Korleone. Që ata si kësha ushtrukon? E fort, ke që ke përgjigje. Vali Korleone, vishë më s'ma the që atë butona më në të binë. Si të vali. Ka të vlera. Cilat janë 3 ftyrat publike që kanë flirtu me ty kërë kanë orë me ushtru? Ftyra publike, jo, s'më ka këshyra asë një se unë garanti jëmë pjakë dhe se ato se këmë. Jëmë pjakë. Jo. Cilat janë 3 ushtrime që i urejnë masë shumë të? Kra, deadlift edhe biceps. Okej. Cilat janë 3 ushqimet që i hanë me zërë? Mishelakna nuk ha kur, qa ka me ketchup nuk ha dhe me majonez. Okej. Po 3 ushqime që i ki kështë të favorite? Qka do tjetër përveç këtyne që i përmana? Tre trajnirë atë Kosovës që i ke shumë meq? Fadil Konushevcin, Edonën edhe Ardin. Okej, po tre prej atyre që nuk flet me ta? Më i më thonë të 10% e tyne nuk më flasin, shka ku geni që është gen. Okej, tre trajnera që kishe dasht me i taku, do me thonë një të Kosovës të hujt? Trajnera? Të fitnessit? Po. Krejt. Okej, hajtë thumi tri gjarat forta, që i buton, që su thuj. Tri gjarat forta, forta Milano, Kosova edhe Bogeni. Po tri gjarat buta? Qika jam, Rika, nona jam edhe gruja. E që qika dhe ka njerë din me kohë. No, qika në kam një. Tri gjarat në ndjeshme? Familia, kombi, dhe morali. Tri vende që kështë dasht me i vizitu e që akoma s'ke qenë? Kuku që këja kjeqe, se dhe më konë shumë rana. Në Santo Domingo, kësha pas që fshumë me shku, në Argentinë edhe në Sicili. Thuaj tri gjësande, gjëra, fjallë, që ka do qoftë që të shkoj nerva? Këtë shkuj në SMS të bojnë hej, edhe që fishklojnë fitness ku dojnë me të thirë, edhe që faktikisht nuk qohen për i venë ku të flasin. Tri, thuaj tri nofka që zakonisht shoqëria, familja i përdorin për ty? Bo, bab, edhe të tretës gen jo, edhe zakonisht e kanë ku je. Thuaj tri gjera që të irritojnë? Po e thash me herë që hej, fishklima dhe që nuk të ndirin. Dhe me thonë dhe bojë nervazë dhe të rritojnë. Po, bojë nervazë shumë dhe hitë si du. Tri fjallë që zakonisht ti përdorë? Bo, hajde ma shpejt, që shtë e bënë në nëna janë. Që shtë e tim. Thuaj tri përshëndetje tua të zakonishme? Grande, Vlaçko dhe që e trasnarmën. Thuaj tri veprime tua që zakonisht i bënë kur zdën me pa dikën, me ik dikujt. E kruj krytë edhe pëse s'kam të më kërë, i thej gjishtat edhe zakonisht bona që s'ni. Thuaj tri komplimente që jep mas shumë ti. Shumë mirë po doke, shumë a mirë je, muj më hala ma shumë. Kjo shprej, së të denë që muj në hala. Që të në gjeni.
Thuaj tri fjalë më stëm tash të shame, po ashtu matë kësia që zakonisht që ti përdorë me shësni kur je. Po kjo bom ka metë kërë s'ku mujtë me shakë, kur? Halaj e që tu edhe shaj. S'po foli ma. U kry, pelojna me qika. Mjaftu shumë besoj bona pytje. Falem derit shumë, ishte knaci. Shumë falem derit.